published photographs of militants destroying what it says are artifacts looted from the ancient ruins of Palmires in Syria. 6 statues are shown being hit with sledgehammers and have not looked on. Këto foto tregojnë edhe njëherë brutalitetin e xhihadistëve dhe kontrollin e tyre në Siri. Sipas një deklarate të militantëve, thuhet se këto statuja historike përshkruhen si kontraband. Ata thonë se disa njerëz janë përpjekur t'i fshehin dhe t'i ruajnë nga frika e shkatrimit këto statuja, por pasi u kapën nga xhihadistët, ata janë detyruar t'i shkatrojnë vetëm me duart e tyre. Shkatrimi i statujave historike ndodhi përpara syrit të një turme të madhe njerëzish që shfaqet duke bërë ritë veprime.